Në mbledhjen e datës 30 qershor, Këshilli Bashkiak Durrës miratoi edhe një projekt vendim për blerjen e dy tuneleve dezinfektues me një fond prej 1.050.000 lekë pa TVSH, që do të vendoseshin njëri në bashki dhe tjetri tek Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu. Kur kanë kaluar më shumë se 2 muaj, në asnjëri nga këto dy institucione nuk është vënë në jetë ky vendim. Tuneli dezinfektues përpara bashkisë do t'i shërbente punonjësve të këtij institucioni, që gjatë kësaj periudhe po përballen me një fluks qytetarësh si pasojë kryerjes së aplikimeve apo procedurave për të përfituar nga grantet e rikonstruksionit dhe programet e rindërtimit, pa në shkaluar shërbimet e tjera që mundsohen nga ky institucion. As te Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu nuk ka gjurmë të tunelit dezinfektues, pavarësisht vendimit të Këshillit Bashkiak. Ndërkaq edhe ai vendosur tek tregu agrobujqësor i qytetit në fillim të pandemisë së COVID-19, aktualisht është jashtë funksionit. 10 milion lekë të vjetër të miratuar nga Këshilli Bashkiak Durrës, që deri tani nuk janë shndruar në shërbim për taksa paguesit, ndërsa institucionet shtetërore vijojnë të jenë vatra infektimi si për punojësit, ashtu edhe për qytetarët që marrin shërbime prej tyre.